Përmes leximit, bëhem pjesë e një përvoje universale. Përqafoj botën dhe botën përqafon mua. Takohem me njerëz, situata dhe vende që nuk do t'i takoja kurrë. Gjej gjithmonë ngjyra personazhit. Largohem drejtim pa ditur. Mund t'i imagjinoj. Drugi strane i dashë dalnje planete. E gjykoj si një dritare që lejon dritën ty. E come navigare in un mare dove la tempesta non ti fa paura. Dikush vendosi që ta ngrimën çorillët më jap të gatshme. Një nga ushqimet më bio për shpirtin e njerëzit. Ndriçon mendjen e ti dhe botën që ka përreth vetes. Të lexosh do të thotë të mendosh. Jam krenar që lexoj. Të mendosh do të thotë të jesh. Bëjeni librin pjesë të vetes suaj. Është bukur të lexosh. Kam vetëm një jetë dhe kjo nuk mjafton. Duam shumë. Në secilin prej librave gjej një jetë tjetër.